Me cilin nga kolegët të ka ndodhur keshkuptimi më interesant? Jemi keshkuptu, dhe me thonë, për hirë gja, madje kemi najtë shumë kohë pa folë bashkë, dhe për gja shumë të kohë që edhe me thonë tani gjithë do habitën. Flisni sot? Tani flasim, kemi folë, jemi taku, po, flasim. I keni shëshuar që? S'kam qenë fajtore, është keq kuptu dhe une dhe me thanë nuk kam pas nejt keqe. Ky ka qenë dhe me thanë një keq kuptim, si shtese, tani jam e detyruar që po pyti, por që jo me asnjë gjë të keqe.